Ndërkohë, Partia Demokratike ka nxjerrë ditën e sotme me dokumentat që tregojnë se kompania që ka marrë tenderin e UNAZ-s së re, Biba X, është në sekuestro të IKMT. Zëdhënësia e Partisë Demokratike, Ina Xhupa, u shpreh se kryeministri i vendit Idi Rama ka thelluar palishmërinë me UNAZ-n e re, duke përdorur kështu kompaninë që është në sekuestro nga përmbarimi. Partia Demokratike ka denoncuar një tjetër fakt skandaloz lidhur me projektin UNAZ-s së re. Kompania Biba X, përfituese 18 milionë eurove nga projekti UNAZ-s së re, është vënë sërish në sekuestro nga përmbarimi, deklaroi sot zëdhënësia e Partisë Demokratike, Ina Xhupa. Idi Rama e ka thelluar tej palishmërinë me UNAZ-n e re. Ka vendosur të nisë shëmbjen e disa godinave tek rreth prodhimi i shqiponjës, duke përdorur një kompani që është në sekuestro nga përmbarimi, tha Xhupa. Ka thelluar edhe më shumë parishmërin me UNAZ-n e re, kur ka vendosur të nisë shëmbjen e disa godinave të rreth rotullimin Shqiponjës, duke përdorur një kompani e cila është në sekuestro nga përmbarim. Dokumenti që po publikojmë sot mban datën 14 nëntor dhe tregon se përmbarimi ka vendosur në sekuestro me ekzekutim të detyrushëm të gjitha asetet e kompanisë Biba X. Situata është sa absurde aq edhe jo ligjore. Një kompani që ka çdo pasuri në sekuestro dhe që pasuritë e saj priten të dalin në ankan, nuk mund të kryej punë publike. Në vend që të përfitojë 18 milion euro nga buxheti i shtetit, kompania e paracaktuar nga Edi Rama për aferën korruptive të UNAZ-s së re duhet të paguaj detyrimet që i ka shtetit, në këtë rast, inspektoriatit të ndërtimit, me cilin po prish edhe godinat.